subscribe dhe bëhu shqipfy që t'informohesh i pari. Këngët e Sinan Vllasaliut janë të gjitha hitet e padiskutuara dhe që kanë mbetur në kujtesën e publikut. E ndoshta inspirimi më i madh për të gjatë karrierës ishte gjithmonë gruaja e tij, Teuta, e cila është paqë aktive sa Sinani në rrjetet sociale. Teuta është nga ato femra zonja të larta. Nuk është nga ato femra xhelozit të mëdha dhe së bashku janë çifti në top listën e më të preferuarve. Sinan Vllasaliu, edhe pse që nga paraqitjet e tij të para ka qenë gjithmonë i pëlqyer nga gjinia femërore, gruaja e tij gjithmonë është treguar e matur dhe gjithmonë i ka qëndruar në krah partnerit të saj, i cili është një burrë zotëri. Sigurisht që kjo duhet të jetë arsyeja pse dyshja gëzon një jetë shumë të lumtur kur nga martesa e tyre kanë edhe fëmijë dhe janë edhe gjeshur. Teuta tani gjatë kësaj kohë përshfrytëzon si një pushim të vogël e më shumë gjasa, pas ka nostalgji për nin e saj, sepse së fundi ka postuar një fotografi të realizuar para 19 vite. Edhe atëherë e veshur në mënyrë perfekte, duke lexuar gazetën e përditshme, duke të mrekullueshme sikur tani.